Përshëndetje klasa e 8. Sot në lëndën e artit pamor keni temën realizmi. Realizmi është një lëvizje e mendimit që përfshin artin dhe letërsinë, e cila lindi në Francë dhe u përhap në të gjithë Evropën. Realizmi interpreton transformimin e thellë social që pundodhte në Evropë në dekadat e para të shekullit. Revolucioni industrial solli jo vetëm ndryshime në ekonomi dhe në prodhim, por edhe disnivele të thella sociale. Klasa punëtore po vetë diësohej për gjendjen e saj dhe për shfrytëzimin që i bëhej. Artistët realist si Millet, Corot, Courbet dhe Manet kërkuan të pasqyronin realitetin social të njeriut të thjeshtë dhe të mjedisit ku ai jetonte. Gustave Courbet është një nga përfaqësuesit më kryesor të realizmit. U konsiderua si nismëtari i pikturës realiste në Francë, teknika e tij e rafinuar të kujton realizmin e Caravaggio's dhe të Rembrandtit. Ai refuzoi mësimet e pikturës së ftohtë akademike me rregullat e saj tradicionale. Vepra varrimi në Orhans. Ai pikturon varrimin e një fshatari të thjeshtë. Orhans është vendi i lindjes së piktorit, çdo figurë është trajtuar në mënyrë realiste sipas klasës sociale që i përket. Piktura ka për masa të mëdha dhe figurat kanë mëdhësi natyrale. Vepra krijoi skandal për kohën dhe nuk u pranua në ekspozitën universale të vitit 1855. Ai u kritikua që kishte përdorur miqtë e tij si modele, gjithashtu vepra ishte provokuese pasi njerëzit e zakonshëm ishin pikturuar në të njëjtin nivel me njerëzit e rëndësishëm. Ishte ky çasti kur Courbet zyrtarizoi lindjen e lëvizjes realiste. Një tjetër përfaqësues është Jean-François Millet. Piktura mbledhset e kallëzave e Millet është një shembull tipik i pikturës realiste. Në të paraqiten tri gra fshatare të kërrusura me shpresë që të gjejnë dhe të mbledhin kallëzat e mbetura të grurit. Kjo pikturë nuk u prit mirë nga shtresat e pasura të shoqërisë franceze të kohës, kur u ekspozua për herë të parë në vitin 1857 dhe pasi ajo tregonte realitetin e ashpër të farfërisë. Vazhdoj me një përfaqësues tjetër të realizmit. Honoré Daumier kuptoi se arti mund të ishte një formë rëndësishme e protestës kundër varfërisë dhe e padrejtësisë sociale. Ai kritikoi nëpërmjet satirës shtresat e pasura të shoqërisë franceze të kohës. Vepra e tij, Vagoni i klasit të tretë, tregon simpatinë e Daumier për njerëzit e varfër. Familja është ulur në vagonin e klasit të tretë e izoluar dhe mbyllur në vetvete. Daumier ka si qëllim të na tregojë gjendjen e klasës punëtore në momente të qeta të jetës së përditshme. Çdo kush mund të shohë vështirësitë e jetës së tyre duke filluar që nga mënyra si janë veshur dhe lodhja në portretet e tyre. Në këtë vepër artisti përdor shumë linjën duke e bërë vizatimin e konturëve të thjeshtë edhe të fuqishëm. Këto e shohim mjaft mirë në detajin e duarve të nënës tek figura numër 5, të cilat edhe pse vetëm me një linjë konturi të thjeshtë janë të vizatuara mjaft bukur. Dhe tani disa fakte interesante mbi realizmin. Realizmi dallohet për ndërgjegjësimin qytetar të artistit, i cili e përdor punën e tij si një mjet për të denoncuar dhe për të ndryshuar realitetin. Temat zgjidhen nga realiteti dhe në pikturë shfaqen edhe fshatarët, punëtorët dhe ngjarjet sociale dhe politike të kohës. Gjuha artistike u motivua në emër të lirisë së shprehjes. Shpikja e fotografisë në vitin 1840 kanë ndihmuar për nxitjen e lëvizjes së realizmit. Detyrë keni për të gjetur materiale, informacione, shtesë nga interneti për këtë rrymë artistike. Punë të mbar, faleminderit për vëmendjen.